E nëse tauhidi humbet, atëherë humbasin dhe lidhjet. Humbasin dhe lidhjet. Sepse lidhja e tauhidit është lidhja më e fortë. Madje është më e fortë se lidhja e gjakut. Dhe Allahu thot: "O ju besimtar, mos I merrni për mbrojtës baballarët dhe vëllezërit tuaj, nëse ata parapëlqejnë kufrin, mosbesimin ndaj imanit, dhe ai I cili e bën këtë gjë, të tillët janë të padrejtët." Është e njohur historia e Nuhut alayhis salam. Në momentin e përmbytjes e thret djalin e vet t'i bashkohej grupit të besimtarëve: "O biri im, hyp me në anije dhe mos qëndro me o besimtarët." Por ai refuzoi dhe deshi të ishte me o besimtarët dhe hyri me tyre dalga. Kështu që vdiq pra në mosbesim. Më pas Nuhun alayhis salam e kap dhe mshuria e atësisë dhe lut Allahun azza wa jall: "Zoti im, biri im është prej familjes time. Premtimi yt është mos I vërtet dhe ti je gjykatësi më I drejtë, më I urtë." Dhe Allahu azza wa jall idha Nuhut alayhis salam e mësoi Nuhun alayhis salam me mësim të mirë, gjë e cila shërben dhe si mësim për ne, për brezat pas tij, duke treguar se lidhja më e fortë është lidhja e aqides e besimit të pastër, është lidhja e tauhidit të pastër, dhe I thot: "O Nuh, ai nuk është prej familjes tënde. Ai ka vepruar punën e keqe."